Hello. Faleminderit. Klutam. Faleminderit që jeni në studio. Rahato. E këshyra kome nu që e ki studio në peng, se gjithë do këtë peng, po këtë në versi... Studio gjithë peng, po gati... Këtë në versi ka uxha, që do me morë që aty me najtë për, për emision e tjera. Qësh është ledri vula? Me ulti këllën pranë. Qësh është ledri vula? Tregon pak, me disponim, qësh po e cjeta, qësh po e viti? Mirë, kështu me t'kallëzu drejtë, pas ka morë fort molli me fedoni jo, të vistë. Po baje gore, jo, po jem baje gje angazhumë në studio që t'ko. Gjem, pak edhe si Bob. Ok, të në të bashkë. Qështot, po. Ok, që është ka njës viti? Jemi veç mujnë e tretë, që është mundësh me thonë dejtash? Viti që është ka njës, viti ka njës, fund viti u koni mirë, me do naja, me do super naja, dhe naja në fundit të kum pos me... Bashkë me këtë gjizin që u konë, u konë, e kena njës një farë far viti super, edhe... Qëtash, qësh jam të punu në studio për mu një për vite o matë mira për doket. Qësh për e të puna në studio, të në konë në studio, Ledri? Po... Pa kanë shumë. Një, në studio të shetit në për studio, okay. Të Bosana dhe në shpej edhe qështu. Unë e thash që gjithmonë je pjesë e medjave për gjithë çka që ka ndodhë në jetën Ledri Vullës, se fundmi për Atletico Madrid që ka përdorë këngën e Ledri Vullës, që i pam lajme gjithandej, që është bëmë në ndje kur vëmendja ndërkomtare e faqeve të mëdha, prej këtë këngëve të botës e zgjedhë një këngë Ledri Vullës. Po, normal, normal që të bëmë një mirë, adem është, po, të përshë edhe të kishin me ditë ata kush e kënën. Kush e kënën, apo të ushës të ditë? Kjo bank që shodhë me one time, une, ka ekzistu edhe pa dhez te, për edhe para se më konë TikTok-in, fakt që mos të me ka dhez TikTok-in, si ka pos shumë për yjet botës që e kam bo si... O po ndoshta sound i par viral shqip në platformë në TikTok, okej? Edhe, nashtë apsër është edhe në anglisht, e ka kop ma international. Okej. Edhe, po nice, është po më një mirë. Okej, a po nën Ledrin drejtimin që me mri edhe ndërkomtarisht në platformat e rjetëve sociale, a fokusin Ledri e ka gjithmonë ku e ka pas? Mune gjithmonë, të qysh, në shtanë me ndërdije, këm pas qef me metë këtu përshkak si jem një fëmi, këm pas qef me nejtë ofër familës, po nuk o që s'këm qef me punu në studi edhe me t'huj, edhe se qërë, sarhin, me se cilin do artist që t'futësh në studi, nëzirë diçka piteje që se nëzirë kur je vetë. Êshtë një farë, unë jam pak competitive guy, ta nëzirë një garus që në studio kur je me artista tjere, kësha po është, po menej, kom qef edhe me artista të huj, me u... Okej, e në industrinë e muzikës, a e këndi vetën competitive guy, a e këndi najare? Je, unë jam competitive në sport, në qëtë qatë të më pëlqenë, këmë qefë me janë zirë funin. Po, normal, asë njerë, pa, jo me shku me bo faull, po, ma kje jepë kësh, ta këthej kësh. Vedin. Okej. Ledri, shumë gjenërata ju në rritë me ty, janë ma shumë se gati 20 vjetë, në skenën që je, muzik, 20 e sasak. Me skills, ja këna njësë 24 nëntorë 2004. Okej. Kënë ka nga e parë kështu official, po këna posë edhe demë tjera ma herët, po që e kënë kështu si official, që këna dojnë s'kejnë. Që është bëmë në ndje që shumë gjërat janë rritë me ty, përbëse komente e merë shumë, se përfshirë dhe one, jemi kënë gjithë tri. Qa që kënë një rukëtimi bukur, një ka... Se mu ka ndohë në disa periuda, edhe ju kënë ka posë edhe ups and downs normal, asë njerë së kënë vish high, po qa që kënë... U kone bukur, sa që ka fluturu shumë shpejt, edhe kur këthejna me këshyur për mazë, me thonë, 20 vjetë po bohën, të shyur... A do kënë shpejt që kanë kalu? Unë me nëj halot që i kam 21. Okej. Kje në kjerë dhe këmë morë para 3 vjetë. Ska vozit, Ledri Vare, ta ka vozit për leje. Jo, po, halot me nëj që i kam 21, dhe me të të mëjtë me leje. Ledri, këtë këtë dashurije, njerëzve gjithmonë është për këthyjnë mënyrat të ndryshme. A e njën dashurin e njerëzve ti, për gjithësisht? Në qëfar mënyrë? Në krejt mënyrat e mundshme, e ndjen dashurin e publikut? E ndjen dashurin e publikut në kankë kër t'i knojnë, e ndjen dashurin kër t'nallin me bo një foto, mas shumë t'i e ndjen dashurin kër t'a epi një kompliment për një kankë, ose për një copë tekst, ose për një diçka është. E ndjej. E ndjen? Po, po, që shio. Okej, a ofështir mja u këthy? Më shpresoj që edhe ata e ndjen që edhe une... Këta dhe është ta me të pyjtë, a ofështir një artist për shumë mja u këthy? E njejta reflektan në mu, edhe une një konë që thë mu këm jep dashni. Se di që i kom dhonë negativitet në erë. Po, kejtë këto periuda, këto 24 vite, të rekom ku me ndonë që ka qenë periuda më e mirë e Ledrit?
Mbas edhe personalisht edhe profesionalisht që i ndje mas mirë ndonjëherë. Apo s'ka ardhur hala? Po, sa i përket muzikës, apo... Sa i përket muzikës. A di qa, qa është... Ma e mira, kështu të dhe që m'len kështu të kom kujtimet bukra, kështu fillëm për 100 probleme e të nalë, dhe e rësët, po muzika është qa që gjonë, qa që është... sa ma shumë që i bënë, qa që ma shumë e shë qa s'ki ditë, e shë qa s'ki bo, edhe nështë të pjetu zbulu diçka tre, edhe muzika vetë në përkejtë botën po evolën. Edhe nështë të pjenë dhe sfida tre, a mo përshtatë në stila tri, edhe qështë të po... Kështu si periudhë, nga shta prej 100 problemeve, qështë e kena hype, qështë e kena ndërtu bashkë me shokë, bashkë me Fatunin, me ekipën, me Big Bangin, qështë e kena punu, qështë e kena njësë, është një periudhë a matë bukra. Po, shumë artista, Ledri, frigohen me pauzu, se me ndonë që ik fama, ik vëmendja, ti nuk e frigu me pauzu, ma ndja dhe rikëthimi ka qenë shumë i fuqishëm. A me ndonë që gjithë artist ka periudha që duhet me pauzu? Nuk e që jëmë frigu me pauzu, une të ajsen ka linë natyrshëm, nuk e që e kombo une si përvrej do që i bebojnë si taktik, mu rujt pak, ose mu këthy, mu rikëthy, kështu, të unë nuk unë gjithë shka natyrshme, nuk unë di shka... Esforcume? Jo, esforcume. Edhe, për një qëllim të mirë nuk e kombo, se muzika nuk e di shka që e len. Ma mërmenja që edhe me 60 vjetë kom e shkru nëjtë tekst, nëse me 2 dhëmë jam kom e pështy rima. Po, a jenë skenë, si sot që shjenë, ashtë a jo me tempo në njëjtë. Shumë këngëtarët, sidomos të rinjë, bojnë... Ti e ki, Ogjën Sabri Vezullo, ose diko 77 ose 8 vjetë. Po, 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 edhe aktiv. Me po, kom qenë me një koncert me të në Augsburg, në Gjermani, qëfar dashnije, ka një rinia, që ata kur ka fillu, Ogja Sabri me bo muzikë, prënë të tënë e kanë qenë fmi. Do me thonë, qëfar dashnije, generata, ma e vogëllë se e jam, mi a jep dikujt. Qatë respekt qatë dashri, po? Po, sot gjithka që e lenë muzika. Po, a ka të bëj këtu zhonri, pak a s'ka të bëj zhonri? Qëllën e bënë, a ka të bëj tash për shambull? Që mëse Ogja Sabri që e përmende, ke generata të gjenë vetën? Te muzika e ti. A di qysh, tash muzika pak u bua dhe si një zhonër. A di në ka muzikë mirë edhe muzikë jo të mirë. Muzika e mirë kur po dhejës për i thonjë komercial. Kur për bënë underground dhe s'po dhejës, po është artë. Mas një edhe arti kur po dhejës, u konë komercial. Apo kje fështirë ti me bo këtë diferencë? Ja. Ose që është bohët? S'po di, unë gjithë kom qef, unë me mood. Në mund të jam, me mund të bëj muzikë. Jom për një sen low, jom për një sen down, jom për një sen happy, jom për një sen që më vynë në shoqni me pasë në studio, jom për një sen veç vetë me producentin. Varët për mundit, në qëfar mundi jam? Më vrehet në tekste, më vrehet në bitat që i zgjedi, në refrenat që i bëj, më vrehet në qëfar mundi kom qenë qatë periud të kohës për cilin kongë këmë bo. Qëfar mundi e që tash? Mixed feelings. Mixed feelings, ha? Pse mixed feelings? Ja, jom me ne, jom t'u qelë. Qysh t'u qelë? Jom t'u qelë, se jom konë dhe... A di qysh? Ka nja dimni edhe mshelë, kom qef mu mshelë në studio veç vetë. A dina dhe me shkru sane për qefit, cilat në ashtu adhe kur s'dalim, po... T'u ardhë vera, që t'u shkoj t'u qelë, si lullë. E qëka ndikon që mu mshelë dimnet? A ndikon moti, a ndikon periuda që nuk është shumë... S'ka aktivitet prej njerëzve, prej klabeve, apo qysh? Nuk e di, unë jem pak edhe introvert vetë kështu si person, edhe moti që po thu. Ledri zdoko t'introvert hiq? Unë zdoko na introvert, po jem tepër. Kom qef e pëlqej me këshyr filma, e pëlqej shumë me najt vetë me t'kallzu drejt. But, mbohet pak si të mbohet monotonia, jo kom qef me dollet. Edhe mas një qelëna që është të... Përshë ata unë jam... And down. Sa i kitë njëvojsh me mendimet e tjerëve kër është punat e muzika? Sa i vetë tjertë për një tekst, për një demo, për një kongë para se me lancu? A i ke shumë mendimin kritik njerëzve të afër të rethit? Po e kom... Ose a i dëgjën me ta bu një pytje? A i me parashysh? Me dëgju, i dëgjëj, po... Edhe ja ullëshoj kështu, për shamo rethit, ja ullëshoj senet, po... Kër i ki dhe të kongë që i ki bo, se cilit kom me pëlqy një ndryshe, edhe din me të qërëjëntu pak. Kështu, kër e alëshon vësh një sen, mujnë me të thonë... Edhe mujnë me të thonë mirë, për ti në ftyrë e vrejnë a i ka pëlqy dikujt ajo.
Në ftyrë vrenë kur jalshën dikujt. Në gjuhë trupit. Në gjuhë trupit, në sytë, apo shajnë rasin sytë ajo. Aha. E vrenë api pëlqen dikujt konga ajo. Po, ku në fundi s'po konë qef kërkujt me jalshu sanat. Okej. Okay. S'po të pëlqen feedback? Po du me lonë, po du me lonë, më supirizu pak edhe të mitë. Okej, okay, në regull. Në gjithë këto vite karierë, unë karakterizu me shumë qka. Me gjërat ndryshme, me lajmet ndryshme, cilet e kam përcjell ledrin. A është e nevojshme shumë ledër përveç suksesit muzikë dhe këngëve të mira me qenë pjesë edhe portaleve dhe media veroz? A është një ndihmës shumë e madhe kur komentohesh për diçka tjetër jo dhe për muzikë? Se shumë artistë e bojnë edhe me qëllim. Si di, mu më kanë komentu, gjithmonë mu kanë komentu do sene që së më kanë lëmë për shtypje, për qa për folët, asë nuk më dosh me e gra që anej, ma shumë kom qef me mu komentu një tekst ose një reptur që em përmbush mu ma shumë si artist. Mm-hmm. Po këto, unë si serial, jë thëmë, këto... Mm-hmm. Shkrimet, okej. Okay. Po shkrimet edhe ato e ndimojnë, sa janë disa artista që din me e bërë shumë mirë atë punë kur dojnë me edhe jesë një kongë ose një diçka, mm-hmm. ndimojnë shumë. Në rrjetet sociale, ka raste që i fshin fotografit, nuk je shumë aktiv, kalojnë 2 javë, 3 javë, nuk postan, pastaj lajmet, shkruin. Pse i bën këto? Pse për shembull ke pauzu pak për Instagramit? Pse i ke fshin disa prej fotografive? Pse? Po veç, s'po më vjen me postu, s'po okay. Bëj, po pritej me bërë foto. Se di, s'po s'peni vetën si fashion, si pak si blogger. Okej, okay, se njerëzit e keq kuptojnë. Kur nuk postan fotografi, kur je shumë inaktiv, me njerë e lidhin, ledri së mirë, ledri ka problem, ledri... Njerëzit me ndojnë në tlirë me mendu gjithë shka pas daj. Tlirë me... Shpa di, bre, tlirë me mendu qatë dush, po jo, u të shti, ja kom që ashtu. Ka njerë më pëlqenjë do foto që i kom pas i kthej, se mu ma japin një trep mirë, i kthej, mos ne më sëm pëlqenjë një heke. Në regull. Po për momentin jëmë të i postu projektet e funit, Cilat foto... Ati kthej do? Kthej do fotografia. Okej, okay, që ne kemi qenë në promovim të albumit të ri dhe ka qenë një salë shumë mbushër se cila prej kongo prit mirë. Qësh ka qenë feedback u albumit deri tash? Feedbacka... Ose cila kongë më ndonë që ka qenë ajo që e ka karakterizu albumin, ose a e ki prejtë kështu e që në albumit, nuk e di? Qëra, unë albumin e pare du ma shumë. Dhe i dhejtë, është ma autobiografi, është... Uh-huh. E kom shkru vet, e kom kon veç vet. E këto e kom punu pak si teamwork, kom punu edhe me njerëz, edhe kom punu me, i kom ndru studiot pak. Edhe ka dal një falë Lera Manie e bukur. Po tash nuk do me thonë që pse mund pëlqen ai tjetëri, ma pak i mirë, po. Po, kjo kom ma i sukses shumë, kam, te i pari nuk jom njës me bo asni kong hit. Edhe kom po që më ka mungu të i pare, kom thonë, okej, okay, tona me bu një het. So, e kom bu të kjo tjetër, e kom bu një het. Tash pun pengën që e kom bu një het, me hitet filosi singla, nuk e di, unë së di, all over the place. Okej, okay, në krejt këto ndryshimit industri, se industria ka ndryshu shumë prej kohës kur ja kenisti me bo muzika, ka ndryshu gjithë shka platforma të bajnë. Se, hitet po ta morim vëmendjen e seneve që i kima së një për, ma për qefi. Pak, edhe Po dhe të muzika ndërkombëtare ndodh kjo. Është e vërtet. Që ka kongë të album të artistave më të mëdhaj që mesin në hije. Po më pëlqen, që po më pëlqen një sen, është që ka fillu pak me u bo si tradit me bo albume, edhe pak si me umësu njerës me ingu albumet, jo vetë singlat. Se singlat, normal, zakonisht po bohem për diskotek, se na shkojmë në diskotek me kënu. Nuk kena koncertet mëja. Të këshim pos koncertet mëja, si që janë Sunny Hill i Alba Festi. Na këshim bo albume edhe këshim mujtë me shku në koncert me e kënu albumin. Në klub nuk mund është me kënu do kongë shumë trona, se i qëtë njerës në të pakt. Okay. so që janë pak mënyra që është tregu e ka gro dhe pak muzikën që anë. Okay, tash që është tregu, a fështirë tash me nxjerë një hit? A ka qenë maherët, ma letat, sëtë? Së po di shumë të thonë, sëtë do ma letë me pushirat një hetë. Nëse i ki kongën e mirë, i ki platforma si TikTok, o që unë së përdori, është Instagrami, i ki mediat, se ka qenë një kohë një periudhë kër dollën të Facebookat, Instagramet, që mediat, mediave i ka ra pak, po tash prapë unë... Janë rikthy mediat, se po ishe gjdo lajmë që po bëhet përshen TikTok, mas në, ose në Reels, ose po
janë rikthy edhe televizionet në një mënyrë. Po. Kjo është shumë mirë. Që është janë më mirë, domethënë mund është më lehtë me promovu një këngë edhe më lehtë me tu bëhet. Ma mërmenja që pak janë harxhu shumë të bu këngë me zveti, ma mërmenja që artista duhet pak me bu albume vetë solo, me qit pak një farë fryme pak më artistike, se që po thëmë, punën e kena në klub, ka klubi po shkon muzika, edhe pak e ka rëzu kreativitetin, po shkojnë urlidhë se ka me kongu. Unë kur kom fillu me kënu, as që si klube që i kemi sot s'ka pas, se lemo koncertet mëja. Se u shpresoj që për gjeneratat e ardhshme, klubet kanë me qenë diçka që kanë me shku si për surprizë, ose apo kupton e s'kam me fundit një epicendër e performancave. S'kam me qenë që ajo seni kryesor, po kanë me qenë koncertet e mëdhaja për artistat që kanë me ardhur. Unë që ato e kom një farë goal me mri për gjeneratat e ardhshme. Po, edhe në Alba Festival, kur kemi qenë, e kishë ju shumë skenën, e kishë ju shumë publikun e madhë. Te, për mund pëlqenë. Ta jabë ma shumë në gjimë ma shumë. Mund pëlqenë, kur është zërimi i mirë, është knatësime kënu live. Kur është zërimi i keq me një, ka klube që kanë shumë zërimin e mirë, por kur është zërimi i keq njërë si në kofe. Okej. Edhe është ma mirë me kënu për mi, se sa mos me të marrë vesh heq. Okej. Rrjetet sociale e Ledrit më ka arë një pyetje, më kanë thonë vetë pyetje Ledrit se cila është kënga që e përshkon Ledrin mas mirë. Prej krejt diskografikës Ledrit Vules. Po, që ndoshta e sjell Ledrin versionin më të mirë të Ledrit. Pa, s'po di. Ku mendon që është Ledri në... Nuk e kam... s'po di. Veqë si album mas e përshkrujt? Veqë si album, më nështë okay. Si album është nice. Foli dhe se anë personale. E kam ma personal kështu si album, i kam do rejë shtanë shumë bukur. Unë, a di që, ne kam edhe një problem tjetër që i thëm pak wordplay-en e kam pak ma të komplikume dhe ka njerës pe kanë fështirë me shkodue, me kokë okay. Dhe veqë po ecë reshti pa u marë vesh. E që kjo më ka dëmtu, kur ju më nu, mas një mu përshtot me i bu ma thjesht, a? Po, still, kom e groq, qëfare jam, that's it, sana që i vinë. Në regull, a ke bëndë njerë gabime në karierën tënde, kur këthej është mrapa, a ke mendu që ke bëndë diku gabim? Gjithë gabon, po a mendojnë që ka mujtë diqka ndryshe më konë një periud caktume? Po, edhe është mirë me ditë ku ki bëndë gabim. Shumë e vërtet. Po t'i bëj këtë pytje si një formë mesajji për... Nëse më përmë veta e për ku, s'kësha po qef me tregu, po e di ku kom bo gabim, për shambo. Se s'po më tregon? S'po tregoj, se o sen personal, edhe... A mu i me pipa gujtë, se më ka po guja. O sen personal, po... Zakonisht këto gabimet, përveç s'ka nevoj me pas karierë muzikore, mund është dhe karierë profesion nuk po... Nësë mërmenja që ka një njëre që nuk ka gabime, po është mirë me mësu pi gabimeve dhe me... Qërë është mirë pikabimeve të mija, po thëmë që më bo shumë maj mirë se që duhet edhe s'kom ditë vënë e kom su fjallën jo. Adin ka njerë kom bo edhe sene që s'kom dasht mi bo edhe s'm kanë konvenu mi bo, po i kom bo për dikën. E mas nej... T'ka kushtu? Po, t'kushtan. Për kënë për shambu? Ja, it's fine. It's fine, okej. Do kongë në shtalë t'y... Cila kongë e jam jasë pëlqen? Nuk e di. Na një me naj feature. Me naj feature që s'm pëlqen? Nuk e di. Nuk e di. E din ti që s'të pëlqen tyja? Po, nesër, po që. Po të më thonë, s'të pëmlen me insistua. Ja, jo, më së insista, se po më vjen kesh me thonë. E na i kongë solo, okej, s'po të ngu si për fiqë. Na i kongë solo që ka mujtë edhe mës medalë. E, ka mujtë edhe mës medalë. Po, ka mujtë edhe mës mulansu. So konë me e mira në botë, ndërshta. Qërë unë, për... Kërë e këmë bo kongë, më diqë kam ka pëlqy atë. Po, moment caktu më konë e mirë. Për shemëll... Ta shimë këjtë e bojnë sështë. Qërë, mështë i shko në Rio Rio, okay. Si kongë, Monaco i shko në kongë e mirë. Po, kërë ka egzistu Rio Rio, fjalla Monaco më ka pengu masnej. Ndërdi, se këmë ditë, ma vonë më ka pengu, për shemëll masnej. Masnej më ka pengu edhe që shumë veshën që atë sërë, për shemëll. Okej. Okay. A den, kështë, qartë. Po kesh një qatë tjerë, po qashtë të është, ashtë kërë në mëjme të rajtë, më pëlqenë. Po s'jeli tash me këshur që shokon i vezëm. Mu më pëlqenë për shambull Ledri shumë kur bashkëpunën me artisa të ri. Për shambull Nasty Girl më pëlqenë shumë. Më pëlqenë vojbi që emrat që s'jonë shumë big i epin kongës. Dzeni edhe... Shumë është kongë nice, se mështine me menu, po. I kom gu edhe gjermanishtën e marrë vesh
Jo dhe shumë, bajagje e marrë vesh, po nuk di me folë bashkë mirë, edhe më kam pëlqy si repera, edhe kur kom najt me ta më kam pëlqy si njerës. Edhe se kom këshyra asa po përfitaj diçka, asa jo, veç kom pas qef me bo një track me ta, kom pas qef me një studio time me dikon, një moment i bukur, a jetë konga, asis. Zdi, qatë vibe të mirë marrë kur ka emna të rime letrë? Kom qef me punu me artista në studio shumë. A ka të mirë artista, ka të na? Që prodhojnë Shqip, artista të ri, New Koma, që vinë? Ka, New Koma, edhe që New Wave i ri, qëta artistat e ri, po më pëlqenë edhe po shpresoj që kanë me pru një publik tre dhe artistat e ri që po vinë, edhe me qef i kësha për kro. Okej. Jënë të rritën e ndryshe, jënë na e kena tjetër humor, na jënë rritë me tjera filmat vizatumë, me tjetër humor jënë, këta jënë me një tjetër humor, me një tjetër filma, një fry me rejë, si na me printonë për shamë. So, kom qef veç me punu ma shumë edhe me dojlë pak ma mpa. Ekspozimi rejtës socialisë edhe nuk ka, zgat dorën, nuk ka faj kërkush, dush me gjithë me kap dorën, jo me ta zgat dikush dorën. So, qëta duhet me ditë artistat e ri. Okej. Kur ty ta se që shbëkallon, më thaj shumë mirë, më shenë edhe të në kohën, po jam i angazhume edhe me muzikë edhe si prind, ke folë disarë një intervista, por mu nuk mdoke që ka ndryshu shumë ledri kër o bo prind. Mendoj që je pak ma emocional, por nuk e ndryshu shumë. Jam... Ose në qëka të ka ndryshu jeta si prind? A të ka bo ma të qetë, a të ka bo me i po... Paj... A të ka ndru këndë vështrimin bi jetën për gjithësi, a të ka bo me reflektu... A dy shosh, nuk e ki mo vetëm për para. Oshë një diqka para te. So, nëse është një plëm të të ardhë drejtë, ose është një tren të ardhë, ose e ki ti delë për para. Edhe të bëm pak ma të butë, jo ma të butë, po qatë sa njëhësht që më nëshë më uthy shumë letë, qatë bësh ma i fortë, edhe ma protective bësh mas nëjë. So, që kjo pak në drënë, më ka ndru pak si në karakterë. Apo të pëlqen vetja shtu? Po tash është kështu, je... E ki një farë frikët vogël, për shumë. Ki frikë për tardhme, na? Jo, së ki frikë për tardhme, po mund është me u lëndu shumë letë. Po që të njëjtë në kohë dhe të bënë shumë matë fort, shumë i parapri senet, për të mos me ndodhë. Po. So... Prej thmive, ndokët po i është ma e famë shmja, rjetës e cjallës, sepse krejt e komentojnë, që i ka Ledri Vulles, ka qenë big lime. Por në këtë pik në cëllën je si prind, qka, nuk e di, e ardhme a thaj që nuk të frigon, por a je ma i kujdeshëm që shë kanalizon karjerën dhe jetën private? A kujdeshër që kur tritet po i me, mos me konë shumë ekspozu, me ndaj lojmeve ju fort mira, me kure Google ratë babin në Google me... Më konë ma i kujdeshëm, ma i ke këtë këndë vështre, ma i kujdeshëm karierë. No. Jo, a? Jo, ma mërmenja që është... që ka me konë fëmi qa që inteligentë e mi këptu. Gjeneratat e reja janë... mentalitetin kanë me posë ndryshe prej neve. Na jena rritë me radio, tash po rritën me iPhone-a, me iPad-a... Ka me konë një gjenerat tjetër që jo të orë, nuk më mundësh edhe me dasht, me i bloku, s'ki me mujtë, po unë ka me konë, ka me përkujdesi me eduku për qëka është mirë dhe qëka është keqë. Okej. Unë thashtë që pëj... Edhe shushë që unë i konë buhet tënat edhe me dasht në frajtë. Unë thashtë që i kifshi fotët ke shumë problem, po me nëzë i gjeta disa prej fotografive që për mujnë matë bukrat, dhe njëherë që në realizu pikërisht me pojnë. Kore e shepoj që t'intervjis mas 10 vjetë ose 20, qaj këshim thonë që t'ash pëj studios? Qaj këshim thonë... Hajde, kore shem mas 20 vjetë që t'intervjis ose 10 vjetë dhe po besej që ka me qenë endin YouTube. Mas 20 vjetëve... Kjo është grafia maj bukë dhe njerëgjë. Mere dhe Bobin në Hollywood atje ku je, mas rejve zhvet, mas t'alje njeve këtu në Prishtin. Besa shumë i bukë, mendoj që do t'prej Hollywoodin poj, me muzikë, me aktrem? Se dive s'di qka ku mu bo. Diqka nuk hatë talent? Se di, e ko... E ki një bindjet, ja? A din qysh, jenë do njerës, kur t'i shenë rrugë, nuk e din... Jenë do njerës edhe kur delja shtetit, jenë do njerës që... e vrejnë që jo dikush. Edhe pojnë kur e këshyri, e vrejnë që... tik, e ko një tik. E ko një ull? E ko një, për pakton për mu, tash, abo. Ti si prend? Se përend për mu, e ko një... Në regull.
Ledri kishte ditë shumë nëpër botë, nuk e di në cilan vende si e konë, vish je konë shumë vende në botë, cilan e ki vizitu, ke pa kulturat ndryshme. Unë se artist po du me të pyt pak... Qëtu jena në Bali? Po, qëtu është në Bali, një prej vendve shumë të larkëta, që ka qenë vetëm një prej udhëtimeve të shumë të atë ledrit në për ndër vite. Për një janarit, Kosovart levizin pa vizda dhe trind, unë po du mendimin tënë si artist, këndvështrimin tënë, qa ke marti prej udhëtimeve jashtë, qëfar duhen trind Kosovë të kenë parasysh? Oh, qefi ma i madh është me udhëtu edhe me po kultura të reja, me po njështë qysh silen, qysh hojnë, qysh jetojnë. Për i kom diso vene që i kom qef, që më ti po kom qef me shku me... Do vene që s'kon asë njera me revizitu? Jo, do vene që s'jom kon asë njera. Ku? Po kom qef me shku një Japonin s'kem, edhe në Tokion me po pak, me po... Unë e hikë qyri, kom ndëse dokumentari kom po për Japon, edhe për King, kom qef të i muri kines me shku. Jënë do vene që kom qef... Tjetër botë më dopet. Është tjetër botë, se ti pi Evropës kur shkën në Amerikë të eshe që tjetër botë, ose kur shkën... Mas një kur të shritit disa venet, edhe ledzëm pak historinë tjetë din që shu kryu një ven, për shambull në Australi, në Melbourne, kur e në akone, mu ma jep këni përshtypje si New Yorko me Londra me bu një fmi. Edhe bum një qytet. Adin... Sa interesante përshkru. Po, unë qashtu i shë, ose njerës të për shambull, si... Do këm pak si mas di, gjem... Ja, unë gjenë prind. Se di, adin... Okej, e ku ke kalu mas miri, ku ke marrë mas shumëti, në cilin vend ka pas... Bali më ka pëlqyt të e për. Bali kësha mujtë me shku me najtë një muj pa problem, kështut me ditim full, pa kur gjo, pa telefon, pa sen. Se ki problem telefonin? Ja, se kam. Bile, ka një herë më hupë në përshpe. Okej, se kajtë njerës mundër me mëndu që ledri rrinë shumë telefon? Rrinë telefon. Veqë edhe më hupë në përshpe, mas nejtë. Okej, e si përdo shumë rritët sociali TikTok-un, a nuk je shumë aktiv në TikTok? Apo si hish? A di shumë probleme që unë e përdori TikTok-un, po e kom algoritmin, kejt tjetër nuk kom del kur gjo shqip. E kom dollin... Dollin që am del mua të TikTok. Ku e kom telefoni me imi qyrë? Qa si del? Dollin dhe luaj dhe u të qyrë. Ndollin do asë, do që janë ata, të i marru do bazena, do shpia, do glan pyllë. Po do shëm jabor reset për ju page-it. Kore kemi bo asë mje question, ka nashë në pyti, nuk e di regjia nëse i ka, me mdimu disa pre pytjeve në asë mje question që mështë ju mbes zbërgjë dhe adhuruzve, u mundova vetëm tri me gjithë, sepse që mbo shumë pytjet njejta gjatë gjithë kohës, edhe nuk e di pe i qesim disa pre pytje. A do të bënte ledri një bashkëpunim këngë me këngëtarin Luis Ailey? Për Luizin më kanë pytë shumë, nuk e di pëse. Unë, hajde. Për Luizin, po Luizin i ko fonë, sa të flakët i ko të dhezt. Okej, edhe për më duke gjithë kërë është. Edhe, unë, qërë Luizin u bo emën i madhë. Edhe, ma mërmenje që shumica artistave këshin post qef me bërë kongë me Luizin. Unë, veqa është konga e mirë. Nësë është konga e mirë, me në qefe mu kom bo kongë edhe me njerës që në ma pak të famë shumë, se Luizit. Okej. E mërë përgjigjen Arta. Okej, hajde pyetja tjetër. Nësë po foli mas nejtë që është edhe këngëtari mirë, ose si këto, po e fola si... Si personal. Si emën që bo vitin e kallu. Si janë raportet me erën, kam pyetë, para disa viteve keni qenë kogja shokt mirë, por mandej u shkëputën. A është e vërtej që një shkëput? Jo, nuk kemi shkëput erën gjithë dhe këm posë. Dësë të këm posë. Haver, bile me erën e këna post një koincidencë, orë këna shku në koncert, bashkë këna vesh në gjyren e njëjtë. Sore këm taku erën që me bo me thirë që tash me vesh, garant e vesh të kremësht. Dytë gafurë rejena, nuk e thisore këna shku në studio se në koncert, jumë koni vesh të bardhë, kitë bardhë vesh. Jumë koni vesh të zeo vesh, kitë zeo. A me ndonë që do të ketë ndë një shumë pisë, ka qenë shumë mira? Jo, koni një shumë pisë dësh jo, po me erëm ka pëllqyjt gjithë me punu. Studio është një artiste shumë e mirë edhe një shumë pisë dësh asë kësha dosht me bo, po naj kong tjetër të fort, me tomë kështë dollë sani fort. Okej, kemi edhe pytje në fundit, që e mora prej asë me question. Qëfar synimi tjetër ka njetë me arritë përveç muzikës? A këndo një fokus tjetër përveç muzikës, Ledri? Në biznes të kemi pa, ka gjatë sukses shumë, po a ke mendu ndë njerë me diqka tjetër, ose me një... Me qefin... Unë e që përsham, unë ty të shumë me një fashion line, me tesh atu, unë të shumë me një... është të vërtit që kom qef. Okej. I love fashion, s'kom qef me dollë vetë, me bu fote, me duke, me morë...
poza, po kom qef për veti, kom qef i du tesh atë shumë. Po për shembull, ça kom qef me bo në tardhë, në shola kom edhe energjinë e njëjtë, si që kom qësash për muzikë, kësha pas qef me regji më marë. Okej. Okay. Regji të filmit. Jo që shti filma, funny, happy, nejse, unë e kom stilin tem, po kom qef më marë me film. Nice. Shumë pyetje më kanë ardhë, disa prej tyre nuk i moram, kanë pyetë shumë për Sarën Ledri, kanë ardhur shumë pyetje se çka po ndodh me Sarën, cila është e vërteta, jeta private gjithmonë për dhënë lajmë dhe ngjeshmëri dhe kuriozitet. Ma jep një përgjigje, mos ju mbes bërgj. Atë e kom të autorizum, pa tonë shoshën, e këtë okay. Një rapet në emision. Nuk fol, shoshën apet duhet me tirë më mepë këtë përgjigja. Ku e që atë e dika është? Okej, okay. Kjo është përgjigja e letrit. Më kanë pyetë shumë edhe për Dafinën. Po. Për një deklaratë që kja për Dafinën, pyetë edhe për Dafinën, cilat janë raportet. A din qysh, mediat kanë janë edhe po keq interpretohet, një fjallë, qëfare dush fjallë që po e thu pak po keq interpretohet. Unë Dafinën e kom shok edhe gjithashtu edhe Krishnikun, edhe i dëshiroj kom një që po martohen, i dëshiroj trashëgohen. Krishnikun të thëmë një qik, me një qik, se qikat jam për babën. Edhe Dafina është artiste shumë e mirë, e vlerësoj shumë si artiste, edhe për shumë për jetë karjera shumë mirë. That's it. Mendojnë që o keq kuptu deklarata e fundit, a? Po, qka ka posë, në kom thonë, kom dust, qysh më nësh mës me posë, dust, like, nothing big happened. Ka njerë, a di qysh, edhe mediat pibojnë dësana matë mdoja se që janë, edhe mas nej, qashtu mas nej pimarin edhe njerës, edhe mas nej njerës po ledzojnë komente, edhe qashtu po mërë kohje. Leti drejt fundit të intervistës, unë i kam disa pyetje që kom që përgjigjet shkurta me i bo, për me njoftë nështë karakterin dhe jetën e Ledrit edhe jashtë muzikës, një pyetje që kam afriksohet Ledrin nga vdekja. Afriksohet, jo. A din qysh? Tash që po lina me qatë pyetjen atje. Ish afriksu, ka vdekja për mos me lonë pojnë vetë. Për me lonë, fakt, vetë. Jo, okej. Okay. Një frikë që ketë prindrit e kanë, kështu që ko ka aktivizu kjo frikë pa? Që kjo është frika? Që thash ma herë? A thejnë nga zemra Ledrin e tërgo, për çka i lënduar mës shumë të njetë? A i lëndu në njerë njetë shumë? A i godit në njerë? Oh, së di... Ska pas në një goditje shumë të fort që kalon? Së po di... Do jo të njëm të menu që am ka bo më të fort. Qa të ka bo më të fort? Së di... Jo... Së po di... Kom pas periudat mija që s'po kujtojnë që është përmendet. Okej. Kur përmendet nëna dhe babaj, që farë thëtë zemra e Ledrit? Nona edhe baba. Që farë thëtë zemra? O, në desë për ta shkrina krejt. Nëse ka diçka të vetme për cilën t'i ndjesh i dështuar njët, që ka kish me qena jo? I dështuar? A njësh për diçka? A njësh që ke qeni sukses shumë cilin, nëse cilën fush? Jo, në basket, si më koni sukses shumë. Okej. Okay. Dhe që kom dosht kështot, dhe kom dosht sti, ju më koni obsesionu mas basketit, dhe kom dosht tepër. A basket jas ke imi? A, si janë ndryshe janë. E kanë... Kur jam në malë të ullëshu, është një farë hupësh, jenë një farë meditimi ndryshe. Une kur jam të lujtë basket, a me 5 vetë, a me 3 vetë, a me nëjë që jam në finalet e mbjetë. So e kanë atë drogën e vetë, se cila. Okej. Okay. Për këtë ata që pra ndjekin Ledri, djem 3, qika 3, fanca tu, qëfar kishëm ju këthonë, qëfar mesajë kishëm për këtë ata që pra ndjekin, që kanë i under si karjerën e Ledris, në base e synojnë muziken, kanë frikë, ndër një profesion tjetër? Kur gjo, veç me pun, do të me punu. Me punu, janë, dikush e ka pas fatin me idhes konga e parë. Dikush nuk e ka pas fatin e njëtë. Ka punu, mu edhe skivit nga jetë si skills, nga jetë konga e parë, konga e dytë nga fail. Po s'do me thonë mu dërzu, kena vazhdu. Kresha ka repovat 10 vjetë në për mixtape, underground, ka bo muzik, dejt e lej flesh, atë ka shpërthy. Me pas konë që ashtu edhe kish leon para 9 vjetëve, si me thonë. Kështë po, mesajve që mos me ndalë, okej. A din qysh, kur punën, Zotit ta shpërblendi kur ti jep 5 minuta, që ato 5 minuta nëse din mi kap, mi majt, mi bo 50, atër you're meant to be, po mos e le. Ledri, faleminderit shumë që ishe në studio. Faleminderit. Shpresoj që unë nuk nësh jova shumë, unë nuk nasha.
Që është kalove ti tregom? Mu më kalej shumë shpejt, alo po më rrijet me të kalsu të trejt, alo po më se që ta frunzim o avet. Da një moment tjetër, falim deri shumë që ishë në studio. Shumë falim deri, këte e shumë i mirë, emisionet ti kom po në për, edhe të kom follow, normal ti për cilë edhe ki shumë pjesë të bukra të emisionet, që e dita që e o pengë pash. Të që tash më kompletu ma shumë në ordin letri. Edhe falim deri shumë për pritjen edhe për intro në për fjallët edhe për krejt. Lutem.